Partia Demokratike ka festuar sot ditën e rinisë në kujtim të 8 dhjetorit 1990. Në një koncert festiv, ku ishin të pranishëm eksponentët më të lartë të Partisë Demokratike, kryetari i saj, Lulzim Basha, premtoi bashkëpunim për integrimin në bashkimin evropian në përmbushje të ëndrrës së të rinjve. Basha nuk ka lënë pa akuzuar pjesën tjetër të politikës se nuk po bën asgjë për integrimin e Shqipërisë. Po bëjmë dhe do bëjmë gjithçka për statusin, edhe për kundrejt atyre që nuk po bëjnë asgjë për statusin, sepse statusi jeni ju, është rinia! Në këtë fjalim, Basha përshëndeti edhe ata të rinj të cilët dolën në protesta kundër importit të armëve kimike. Sipas tij, kjo ishte një jo kundër blerjes së votës nëpërmjet parave të pista dhe trafikimit. Protestat e muajit nëntor, ku shumë prej jush morën pjesë, me jo të shkruara në faqe, në pëllëmbët e duarve tuaja, që ishin jot më të bukura, më të dlira, por edhe më të fuqishme që ka njohur tranzicionin demokratik. Në fjalën e tij, Basha nuk harroi të ndalet edhe në rolin dhe angazhimin e figurave qendrore në këtë lëvizje për vendosjen e demokracisë në vend dhe përmbysjen e regjimit komunist. Basha vlerësoi figurën e heroit të demokracisë Azem Hajdari dhe ish kryeministrin Sali Berisha.